Prashan Trivedi njihet në të gjithë botën si guru, si një avatar për epokën e ujorit, autor librash dhe muzikant. Revolucioni vedik është ajo që së fundmi po sjell në planetin Tok, ndërkohë që në të gjithë botën aplikon programin e tij të meditimit Lotus Ocean. Paraardhësit e tij kanë qenë studiues, shkrimtar e astrolog. E përpasoi që në moshë të re ishte i rrethuar nga mitologjia dhe kozmologjia e lashtë vedike. Pas përfundimit të universitetit, ai merr pjesë në një peligrinazh shpirtëror për të takuar pleqt e fisit indiano-amerikan Hopi në Arizonë, ndërsa përgjatë 20 viteve të fundit ka shkelur në çdo cep të tokës. Ai jeton i lidhur me natyrën. Nga ana tjetër, natyra i përgjigjet koherencës së tij të brendshme. Këto ditë të nxehta korriku, ai ndodhet në Shqipëri ku është duke shëtitur së bashku me dishepullen e tij, Afrodita Zaja. Së bashku do të na tregojnë se si ishte kjo përvojë gurus në vendin tonë dhe cilin nga vendet pëlqeu më shumë. Fakt si shumica e njerëzve din, un jam ndër të tjera dhe dishepullja Petra Zhejet, që është gjigant, shumë i madh, mjeshtri, mistiku, gjyhtari dhe këto gjëra, si më thën, i kam mësuar pak teorikisht nga Petra Zhejet dhe pastaj u takova me Prashant Trivedin në vitin 2018 dhe pastaj detyria vetëm rritet e rritet. Energjia fantastike. Ato që po thonte në fakt dhe Prashanti në Shqipëri që energjia në Shqipëri është kaq e mirë, por duhet drejtuar. Iki kot energjia, si më thënë, dhe pozitive. Dhe tashmë ju jeni bashkë, në misionin tuaj për bashkët, në komunikimet e përditshme. Jam kurios të di si ishte për Prashanti takimi me Afroditën. Takimi ka qenë shumë i mirë, njerëzit e kanë mirëpritur shumë mirë, gjë që nuk është shumë e surprizuese këtu për shqiptarët, apo jo? Jo, shumë i kënaqur për mikpritjen, kështu që në këtë kontekst. Ne shumë për mikpritjen, sidomos në vendet kemi parasysh në vendet fqinje, nuk është mikpritja siç është në Shqipëri, gjë që Prashanti e pa në praktik. Është shumë i kënaqur, është ne kemi shkuar edhe në vende të tjera, jo vetëm Tiranë-Durrës, pak në jug, është shumë i kënaqur. Takimi është shumë i mirë. Një guru si shikohet në Shqipëri? Si kanë qenë perceptimet kur ti edhe miqve më të afërt, por jo vetëm audiencës tënde i ke thënë që jam në kontakte dhe besojmë në disa parime të përbashkëta? Pikërisht, pyetja është shumë e mirë, Ermal, sepse në fillim, për qenë sinqert, njerëzit kujtonin se është një sekt ose ke parasysh nuk i di. Ata gjejnë një term në fakt për munges në informatori, ndoshta edhe për të pa dijes, është një sekt, çfarë është? Nuk është një sekt, është thjesht dituria e vedave, okay, të cilët shqiptarët e lashtë e zotëronin dhe praktikonin. Por kjo dituri ka humbur, bëhet fjalë për dituri, si me thënë, në kota arta, ku njerëzit kishin dituri shumë të madhe, mbi yjet, mbi shëndetin, si trisnin shëndetin, si mos të vuanin, si të kishin gjithmonë energji pozitive, çfarë ushqimesh të hanin. Gjëra praktike dhe jetësore. Në fakt dhe në studimet e tua që janë dhe online, është folur gjithmonë për një lidhje të hershme të shqiptarëve me të. Ka dokumente fakte që e vërtetojnë këtë? Po, sigurisht. Gjëja e parë që është gjëja, domethënë më bomb, që cilën askush nuk mund ta mposhtë, dot është gjuha shqipe. Gjuha shqipe ka brenda diturinë e vedave. Pikërisht dhe kjo gjë, domethënë që un jam e aftë për t'ia përcjellur dhe shqiptarëve tan të dashur, dituria e vedave do thotë për shkak fjala toka. Etimologjia e saj si lidhet me gjuhën sanskrite, si shqipja është kaq e lidhur me gjuhën sanskritishte. Është rilinda si të kishin këtë nga vjen shqiptarët, domethënë për shembull, pse është kaq e lidhur me gjuhën sanskrite, diturinë e lashtë të tyre mbi yjet që kishin, pse kjo fjalë çdo gjë, sidomos tek gjuha shqipe. Por ama, më përmendet tokën dhe ke pasur një tjetër bomb, nëse mund të jemi kështu me këto etiketimet online, për faktin që toka është e sheshtë. Ishte një video në kanalin tënd që kishte hapur shumë diskutime. Vetë shumë qefi që ke parë. Dhe aq më tepër që shkenca dhe jo vetëm janë të ndarë. Shumë të tjerë mund t'na thonë tani këta të dy që në kanë çmendur. Toka nuk është e sheshtë. Në fakt, janë disa lajme që trondisin këto, që dikush apo disa i fshejnë dhe ka ardhur koha që njerëzimi të përballet për këto të vërteta. E beson vërtet që toka është e sheshtë? Unë nuk e besoj, unë e di. E di? Jemi në epokën e ujorit, tani kemi hyrë, që do thotë që njerëzit do fillojnë të dinë gjërat. Nuk kam besimi. Besimi për shembull ishte në epokën e peshkut, i cili ka mbaruar 2000 vite. Fet, krishterizmi, ku diun gjithë fet etj. Thon beso, por tani jemi tek epoka e undi, ujorit që ndryshon.
është një epokë që do e bëri njerëzimin në kaos, sepse gjithë gjërat që po ndryshojnë, po. Me këto informacione, pra nëse ne të rjetë kemi besuar që toka është e rrumbullakët, tani është e shesht, do tronditet bota nga këto të vërteta? Bota ka filluar të tronditet, ka shumë njerëz që tashmë e din, si më thënë që toka është e shesht, sepse është edhe kjo detyri e lashtë, 500 vitet e fundit është mësuar që toka është rrumbullakët. Mm-hmm. Kjo është detyri që të lashtët e dinin. Gjithë kozmologjitë botërore, po ti shofësh mirë, të lashtët e din me kanë me harta, tregon, për shumë detyri e vedave, që prashanti na ka mësuar dhe neve, tregon ku është toka, pse është e shesht, cilët janë planet mbi të, ku njeriu në fakt mund të shkoj, si me dhenë, po të rrisi vibracionet, energjitë e ti, pra një vënd më të mirë, ose qof duke qëndë i gjallë, mm-hmm. ku ndodhet toka, pse quhet e shesht, legendat, historit, mitologjit, shumë gjëra tjera. Do të mësh pak ta, nga thuj, edhe prashanti në lidhje me këtë fakt që toka është e shesht, por jo vetëm, edhe me faktin që jemi, mund të përkthesh në kohë, që jemi në kohën e të vërtetave. A është gati njerëzimi të tronditet me këto të vërteta? Prashanti po thotë që kjo është një gjë, domethënë, një nga gjërat shumë të rëndësishme kur mësojnë që toka është e shesht, dhe në të ardhmen më besohet gjithë çdo njeri do të brezi i ri do të jetë më i sigurt për këtë gjë. Pra është një para ti ndron një paradigmë këtu, mm-hmm. sepse jemi mësuar që ti mëson atëherë që ka plane të tjera ekzistence, apo jo ka qenie të tjera, ti mëson vedia jote rritet. Pra ndryshon shumë gjëra kur ti mëson që toka është e shesht. Në fakt, a beson prashanti që ne njerëzimi jemi gati të shokohemi me këto informacione që ju zotroni? Are you ready? Në këtë mënyrë shumë sekrete, apo jo vetëm toka është e shesht, por ka edhe shumë gjëra që njerëzit nuk e dim, thot sipas prashant Trivedit, apo jo, që do të revelohen për njerëzit, sepse jemi duke kaluar në epokën nga errësirës në epokën e dritës. Që quhet edhe epoka e jorit në aspektin astrologjisë, sepse prashanti është fakt një nga astrologët më të mirë në botë. Në këtë mënyrë njerëzit do kenë më shumë detyri dhe do të mësojnë se si ta kenë jetën e tyre më mirë. Pa vuajtje, pa smundje këto gjëra të këqija. Pse? Sepse nëse ti ke detyri, veprimet që ti bën, do të bëhen më të mira dhe universi do ta kthejë më mirë. Çdo veprim ka një pasojë. Kemi në fakt një mantra neve tek meditimi. Aq më tepër pastaj po të folur për karmën që do të na duheshë ndoshta një emision në vete, po me siguri do të kemi të tjera mundësi takimi. Tani në këtë kohë vërtetash po ashtu diskutime ka pasur edhe pandemia që ndau botën, e shokoi botën. Prashant, a ishte pandemia një tjetër test? Po të themi test, plan, apo ditë? You know, yes. Like, what is real and what is not and all of these things came into the exactly. forefront. Very kind of you to answer. Pra, kjo epokë ke parasysh Covidit dhe gjithë këto gjërat, tregojnë në fakt, është një test, mm-hmm. është me të vërtet një test, tregon se sa frikë ka njeriu, se si punon shkenca e mjekësis, a është tamam, dhe në fakt, ka bërë diçka sepse në një farë mënyrë edhe në këtë epokë, ose në këtë periud, njerëzit janë zgjuar në aspektin e vedijes, duan të dinë më shumë, në fakt, ka më shumë njerëz që kanë filluar të bëjnë meditime, gjëra, pra, i ka bërë mirë, disave jo. Më ndihmo me përkthimin se kam një pyetje. The që jam pak jam ftohur, ti do duhet të ishe në program, por ndoshta gjysmë aty që na ndjeke thon ti ke Covid në Tiranë, ka një val të Covidit. Ndoshta pyeta duket çesharake, por ndoshta për ata që e besojnë, mund të duket çesharake dhe biseda jon. A e beson në fakt që ti momentalisht mund të jesh me Covid? Me grip, është gjë gripi, është diçka edhe po të frysh shumë erë, jemi kokqullur apo virus, diçka e tillë, është gjë njeriu ka qenë me grip, ka me mira vite, apo jo qindra mira vite, është gjë shumë normale. Tani kanë dhënë thjesht një emër Covid. Okej. Okay. Po nuk është aq shumë si të thonë njerëzit. Tani, kjo tematika e Covidit edhe pandemisë është shumë e ndjeshme. Aq më tepër që sa herë është folur për këtë, ka pasur njerëz që kanë kritikuar ata që guxojnë të flasin të vërtetën e tyre. Kjo është e vërteta jote edhe e prashantit. Dhe në një televizion dhe hapësirë mediatike demokratike, mendimi i secilit transmetohet, respektohet, pastaj bindet janë sigurisht. Personale. A mendon që janë tema të ndjeshme? Unë kam pasur dhe të ftuar këtu që kanë thënë na kanë kërcënuar, ndoshta edhe me jetën për këto të vërteta që ne besojmë dhe themi. Pikërisht. A i ke menduar ndonjëherë që këto të vërteta trondisin, ndoshta pas emisionit, po të them, jeta në rrezik uroj që jo, po që janë disa të vërteta që ndoshta disa të tjerë nuk duan që ti tregosh? Po patjetër, un përgjithësi, për të qenë sinqert, mua që kur kam filluar që bën librin me Petër Zhen, filluan të thonë njerëzit jo kjo është e çmendur ose këto gjëra. Në fillim. Po. Pastaj numri i studentëve meditim lotësoshëm është rritur shumë, njerëzit fillojnë. Pra, në fillim është kjo që thonë je kundra, po pastaj me kalimin e kohës çdo kush do ta marrë vesh që kjo ka qenë një gënjeshtër, test për njerëzimin,
Si çdo shifet tani, sidomos ato që kanë bërë vaksinat, lidhja me 5G-n, janë shumë gjëra që njerëzit do t'i shohin vetëm me sy sepse do thonë unë di, jo unë besoj. Për ata që janë infektuar, për ata që janë vaksinuar, ne kemi pasur njerëz edhe që kanë humbur jetën. E di, e di. Njerëzit gjithmonë kanë pasur humbur jetën, edhe më përpara se të lindte Covidi. Vdekje dhe gjëra që u trumbetua që ishte pandemi humbën jetën. Po mos haro edhe lajmet e mëdha dhe gjëra, domethënë bëjnë punën e vet. Por në përgjithësi un personalisht nuk kam njohur diku që ka, domethënë që është s'por kaq keq. Njerëzit mund të ketë sistemi imunitetit të bie. Kupton? Po ka mënyra se si të rrisë. Për shembull, edhe un nëse bie grip ose diçka, ka një mënyrë që të rrisë sistemin imunitetit pa patur gjëra përjashta. Nga mjekësia. Ashtu si thot Prashan Trivedi, mjekësia dhe gjërat shumë do ndryshojnë këto 7 vitet që do vinë. Që do të thot, çfarë do të ndryshojë? Sepse është për ju shumë e rëndësishme kryefjalë dhe mënyra e jetesës, stili jetesës dhe mënyra se si ushqemi. Çfarë do të ndryshojë? Sa e rëndësishme është Prashan të ushqemi mirë dhe me çfarë? Trupi i njeriu apo jo në mënyrë jemi një pjesë e natyrës apo jo. Që të fusim gjëra përjashta nuk është natyral. Kjo është dhe logjikshme për çdo njeri, qoftë edhe për një fëmijë apo jo. Gjithmonë kemi patur Ayurveda, që është një nga pjesët e diturisë së Vedave, që edhe shqiptarët e lashtes zotëronin, si më thënë, që por i kthehet tashmë, nuk besonin apo jo në ilaçet në këto gjëra sepse ka pasoje. Gjithmonë ke pasoje, po futet diçka përjashta. Në qoftë se neve hamushim vegetarian, Prashanti na thotë që mendja jote bëhet më e mirë, më e lehtë, më e pastër, inteligjenca rritet, vedia zgjohet, aktivizohet dhe vibracionet tuat mirë rriten. Duhet ta shmangim mishin në mënyrë radikale apo me sasi të vogla apo zero mish? Të them këshillën time? Atëherë, nëse sidomos mishi i viçit e i lopës ka karm shumë të keqe. Sepse toka, fjala toka, nëse ke vënë të videot e mia, do thotë tekau në shqip. Lidhet dhe kau, domethënë simbol, si simbol toka përfaqësohet nga një lop. Apo jo, dhe lopa jep qumës gjithë jetës vetë, neve njerëzve, qoftë edhe viç, sigurisht edhe viçit, po jep edhe toka prodhon ushqimet, drithrat, vegetarian, thjerëzat, çdo gjë që prodhon toka shumë e mirë, jo mishin e kafshë. Pra, edhe Gaia është përëndesha e tokës në gjasme greqi, që është Shqip, që është dhe sanskritisht, sepse Shqipja e sanskritisht janë e njëjta gjë, okay? Që do thot kau. Pra në çdo gjuhë botës ku ta marr, qoftë edhe në Norvegji që unë banoj, edhe në Norvegji, domethënë në gjithë botën, shkencër simbolikisht dhe në aspekte gjuhësor dhe mitologjisë është e njëjta gjë, që do të thotë nëse neve ham sidomos mishin e lopës dhe viçit kau, që është preferuar këtu në Shqipëri apo jo, krijon një karm shumë të keqe ndaj vetes që do thotë do të kthehet në dhimbje vuajtje, asgjë s'diskutohet. Dhe nuk të vjen për një herë karma e keqe, si më thënë, me një herë kur ha, po pas 10 vjetësh, pas 5 minutash, edhe pas vdekjes, mbartet energjia e keqe. Pra do të paguhet. Njerëzit ta pranojnë këtë gjë apo është e vështirë të ndryshosh një stil jetese me cilën janë rritur? Shqiptarët të rjetën kanë ngrënë mish. Sidomos i viçit apo edhe në spitale 2-3 ditë para vdekjes ta japin, ëh, që të palca e këto ke parasysh ti, është gjë shumë është sepse nuk është pa detyri. Është pa detyri. Në fillim njerëzit nuk e ashtu, më thonë kam mira studenta lotosofshin që kanë ndryshuar janë bërë vegetarian dhe ndihen shumë mirë. Pra është me provë. Dhe më përmendë vdekjen dhe flitet po ashtu për vdekje të suksesshme. U trondita kur e dëgjova, aq më tepër që në Shqipëri është ende tabu të flitet për vdekje. Bravo. Sa herë që flasim për vdekjen, themi Luj Venit, nuk e në Terezi, e keqja do të na ndolli. Një vdekje e suksesshme çfarë do të thotë? Vdekje e suksesshme do thotë që të kesh një jetë të suksesshme rat parë. Në qoftë se ke një jetë me vuajtje me dhimbje, edhe vdekja do jetë me dhimbje. Edhe vazhdon dhimbja dhe vuajtja dhe më pas. Ka një jetë pas vdekjes? Vdekje nuk ekziston. Vdekje vjen nga fjala shqip, prandaj gjuhësia se sa ndihmon, ëh? Vdekje do thotë vdek ose vdes. Dasi, dasi, ba dasi. Dasi do të thonë darje. Da, tek da është rënja tamam. Da do të thonë del shpirti yt nga ky trupi. Pra mbaron ky trupi dhe del shpirti. Po në fakt shpirti i jepet një trup tjetër, vazhdon ekzistencës. Nuk ka vdekje. Dhe vazhdimësia, pra ka rilindje, ke parasysh, rrimi shërimi, dhe neve njerëzit Prashanti prandaj është që quhet dhe ndryshe dhe avatar na mëson se njerëzit ketë një jetë të suksesshme, që do thotë kur ke një jetë të suksesshme pas mundi pa gjëra shqetësime, smundje. Pa mund të kesh një jetë të suksesshme në një jetë Prashanti ka për shkak të jetës së suksesshme në një kohë kur digitalizimi, epoka, hallet, pasiguria e jetës, ti jeton në Norvegji dhe ndoshta ke më pak stres se sa ne.
Ti thua që është worldwide. Gjithë bësh worldwide. Më ndihmo pak ta pyes pak në fakt se si mund ta kemi jetën të suksesshme apo vdekjen e suksesshme në kohë kaq të tmerrshme ku për shembull pandemia na shokoi të gjithëve, por jo vetëm. Si mund të jetë i nderuar një jetë dhe një vdekje e suksesshme. Sa përshati thot se se të bërë me dy fjalë, apo jo thot që duhet bësh disa gjëra veprime në këtë jetë. Prandaj edhe ne lindim si njerëz për të bërë disa veprime në këtë jetë, të cilat janë shumë të rëndësishme, dhe nëse ne i bëjmë lëshojmë për vibracionin në univers dhe universi ta kthen më para. Sepse jetën tonë e bëjmë planetet energji sido që të jetë. Pra shanti na thot që gjë e parë që duhet bësh është që duhet kesh në kontroll trupin tënd. Për shkak se ti shumë mirë e mban trupin e qëndrëzuar. Ne bëjmë, pra do të fillojmë mësojnë çfarë është meditimi lotusoshën. Si bëhet ky meditimi lotusoshën, gjë që e bëjun këtu në Shqipëri, apo jo, kemi shumë është përhapur shumë fakt, se gjë që është shumë e mirë, shqiptarët janë goxha mirë në këtë aspekt. Ajde një pjesë të meditimi lotusoshën, aty mësojmë se si të marrësh trupin tënd në kontroll, si të flasësh nga qendra e zërit, në këtë mënyrë ti lëshon vibracione shumë të mira në univers, lidhesh me natyrën, mëson çfarë han ushqime të sakta, pra veprime shumë të thjeshta që do thotë jetë. Fillon jeton, apo jo, mirë, në mënyrë të suksesshme, avash-avash, pra ka disa hapa. Dhe në këtë jetë që vazhdon, në shpirtin ton që largohet nga trupi ynë fizik, dhe rimishërohet diku, rimishërohet tek një bep që lind në maternitet, rimishërohet tek një objekt, tek një send, a mundet, ajo çfarë ju besoni ta shpjegoj këtë gjën? Shqiptarë, për shumë ndërë dhe zakonet të rjetën, kanë ndëruar të vdekurit, ata që janë larguar pikërisht, me varet, me ceremonit. Ka një arsye apo jo, se i ndërojnë edhe pasi 40 ditë të ose këto gjërat. Është në fakt sepse të lashtet e dinin këto dhe ne tani e bëjmë thjesht si, dhe më thënë që thjesht nuk e kemi diturin e sakt që farë ndonë, nuk din mas gjë. Kur i mishërohet shpirti atere, i qenjeve njërzore? Kur, ku? Tek të tjerë? Ku shkon? Po, të të tjerë njërës, atere, apo? Kur njeriu ka procesin e vdekjes, apo jo? Trupi del, që thash, është ndarje, që quhet vdekje, por shpirti vazhdon. Ne nuk mund t'i shohim me këto sy, shpirti vazhdon ku shkon. Atëherë ka qenie, prandaj dituria e vedave është shumë e rëndësishme se ato i kanë me detaje. Okej, okay? Kanë me detaje. Për shembull thot perëndia e vdekjes, që fetë kanë përmendur deri diku, perëndia e vdekjes ka këto qenie të hynore, si më thënë që punojnë për Zotin ose për perëndin, edhe marrin shpirtin dhe e çojnë në një departament. Gjithë shpirtra, se nuk ka vetëm një, apo jo ka shumë, dhe aty vendoset si, në bazë të veprimit që ka bërë në jetë, prandaj sa është shumë e rëndësishme të kesh një jetë të suksesshme, apo jo, në bazë të veprimeve caktohet ku do lindesh jetës tjetër, çfarë familje. Dhe Biles Prashanti thotë, për shumë, kur je në një shtet, ka shumë probabilitet që të lindesh po në atë vend, sepse ke mësuar gjuhën, ke di mentalitetin. Dhe në fakt ne themi gjithmonë në këto raste, të paktën kur kanë humbur jetë të afërmit tanë, për shembull simboli i flutrës, kemi thënë shpesh në jargon që është shpirti, që endet në shtëpi edhe që është një shenjë që edhe tani kur e përmendim na. Mund t'ja pyesim, a është tamam shpirti? Po, patjetër. Mund ta pyesim? You know, është më tepër thënie popullore. Sepse në të vërtetë ashtu siç po ta shqaroja unë ty, sepse trupi pasi shpirti, pasi mbaron ky trup, apo jo, merret, çohet në një vend, në një vend tjetër. Edhe këto për shembull fantazmat ose këto gjërat në fakt nuk janë shpirti të vdekurit. Ka disa qenie të tjera që mund ta imitojnë atë gjë. Që quhet gjinde, për gjindet. Po, bravo. Jetojmë në një tjetër realitet ku shqiptarët janë të lidhur me magjin, bravo, me gjindet, me raste që ndonjëherë janë dhe shokuse. Edhe un kam qenë shumë prashanti na ka mësuar në fakt, edhe për mua ishte diçka që nuk e dija, që për shumë këto njerëzit që bëjnë magji, ose këto njerëzit që kanë iluzë që hidhen nga kadi katër. Po, a mund ta besojmë këtë gjë? Mund ta pyesim, a beson prashanti në fakt që fatkesisht ka njerëz që bëjnë magji dhe ndryshojnë rrjedhën e jetës tonë? A e besojmë dot që mund të na bëjnë magji dhe flas në rastin radikal, ndarje? Shumë pyetje mirë. Mund na i thot prashanti nëse e beson? About you know there is a magician or people who do magic stuff. A për ditë? E tha shumë mirë. Very grateful, amazing. Si ka të shkurtër e të saktë për gjithë. Ky thotë në të vërtetë. Kemi kohë kështu dhe jemi super të saktë. Po. Po pikërisht, sepse njerëzit me të vërtetë ka shumë njerëz që thonë që bëjnë magji etj, por në fakt universi apo jo ka një fuqi hynore që këto gjërat magjisë këto janë shumë të vogla apo jo? Pa domethënie shumë të fortë. Në fakt njeriu merr pasojat e veprimit që bën vet. Kjo është rregulli i parë. Sepse edhe qoftë edhe mendimet kur na vijnë, që në fakt është energjia e planetit, ose këto xhindet e këto gjëra, ka shumë njerëz fakt që komunikojnë me xhindet. Dhe çdo gjë mund të vijë tek ty, por je ti që vendos. Ti duhet vendosësh, ë?
Njeriu vet vendos. Kam bërë një program për magjit në Shqipëri, afërdita dhe ka qenë ndoshta një nga emisionet më të ndjekura, por jam emocionuar bashkë me stafin që për muaj të tërë, shqiptar të tërë, më kanë shkruar mua në Instagramin tim për numrin e një zotërie që besonte në këtë gjë. Dhe në fakt, në dieni edhe të ngjarjeve prashant, më ndihmo afërdit, thuhet që ka njerëz të caktuar që nuk e di çfarë emri ti vë, nëse janë vërtet toksor dhe bëjnë kaq keq, marrin detaje që nga materialet që dërgojnë një trup të vdekur në botën e përtej me mbështjeset e tyre dhe thonë që është magjia më e tmerrshme, fije floku, detaje të llatarshme. Në fakt, a mundet veshjet, copsa veshjet të vdekurve të jenë një drithërim për t'i bërë magji dikujt tjetër? Thotë që nëse një njeri është i dobët, në kuptimin jo të shëndetit, por në dobët në mendje, nuk e ka vedijen e zgjuar absolutisht, ai gjithmonë do të mashtrohet. Dhe në fakt mund të ndikohet nga kjo energji, është e vërtet. Dhe por nëse ti për shembull thot për Shantri Vedi, që shumë e vërtet kam parë nga praktika ime, nëse ti bën që ndërzon trupin, rit aurën tënde, rit energjinë tënde, askush nuk mund të bëjë gjë të ty. Qoftë këto do duke kështu si val të vogla deti që nuk pra të bëjnë fare. Jemi zot të vetvetes nëse duam. Nëse jemi të fortë. Nëse pikërisht Prashanti këtu ka ardhur në Shqipëri për të na bërë neve të fortë. Është një soj sikur shkon Prashanti thotë një soj sikur shkon në një pazar. Edhe ti nëse s'di ç'a do të mashtrohesh, mashtrohesh. Nëse je i fortë, pra është e gjitha beteja me mendjen, psikologjinë, me atë çfarë ti beson dhe me atë çfarë ti do të besosh. Me atë që ti ke dituri, atë bën fuqishëm. Nëse ti ke dituri, atëherë ti do të jesh gjithmonë fuqishëm, nuk të mposh askush. A për këto mas magjistarët, për qoftë gjëra në jetë që ke njerëz lloj-llojsh apo jo? A kanë këta për ta mbyllur me magjinë se ndoshta do të bëhet edhe ky një temë më sa vete? Sa temë interesante, Erman. Shumë. A janë ata më të dënuarit në gjithë të zalla mahi, ata që bëjnë magji ndaj Ermalit Afroditës? Janë ata më të dënuarit prashant në një vdekje ndoshta të tmerrshme? Negative action. Karma do të paguajnë. Absolutely, absolutely. Sigurisht që do paguajnë. Sigurisht që do paguajnë edhe këto, jo qoftë duke bërë magji, po edhe kur mashtron dikë më nga lekët apo ku diu nga fuqia apo këto që kanë, që duket vetja sikur kanë fuqi etj. Që mund ndikojnë tjerët, sigurisht çdo gjë do paguhet në univers. Edhe qoftë kur han mishvicit do paguhet, pa lekë këto gjërat që janë pak më të çdo të pajdrejtësi do paguhet, por e rëndësishme është që kur ti bësh i fort, ti e kupton, nuk mashtrohesh. Përveç pandemisë, në mënyrë të çuditshme, po plasin lajme nga Departamenti Amerikan i Shtetit, aty ku bota ka syje vesh, po jo vetëm, për dosje rreth alienëve, për skenare rreth alienëve, ndoshta për një pushtim të alienëve. A besoni ju tek alienët? A janë ata mes nesh? A është një film Hollywoodi? Apo në fakt, ata janë pjesë e jona? Yes, very grateful for answer. Ke bërë shumë pyetje në mirë. Fakt, alien, fjala alien, do thot alie, që do thot alaj, një gënjeshtër. Por, pra këto media, këto politikani, apo këtë takoj këtë, ke parasysh me këto fotët e gjërat, si do që tjetë ka qënje, që i quen jashtë të kësorë, por që nuk të regojnë për filma, sepse dituria vërtet mos haron nuk të regojët, është e fshehur, gjë që do dalit në këtë periudhën që do vi. Për shumë, fjalla dhe avatar, ose qënje, pra janë qënje që janë jashtë kësaj... Edhe avatar, së bërë e mirë që po e mbyllim këtë. Edhe fjalë avatar që ta lidhim me këtë gjë, edhe avatari, si më thënë, është një qenie. Avatari ne lidhim me personazhin e filmit. Po nuk mjafton aq. Nuk mjafton aq? Jo. Është të vërtetat nuk tregohen, edhe në për filma ke pak diçka, e vërteta komplet nuk tregohet. Pra ku themi që Prashanti është një avatar, ç'duhet të kuptojmë ne? Pra UFO ose këto gjërat ka qenie që janë më të larta se sa ne, që vinë në tokë lindën në formë njeriu, këto në fakt janë UFO me të vërtet, po janë për mirë. P. Ermal wants you to ask, what is an avatar? Is it like the movie they have shown it or something else? It is something else. It's a Sanskrit term. So its actual meaning is avataran, which means that a being which comes from a higher realm and takes birth as in a human form on Earth. And once its mission is complete on Earth, goes back onto the higher realm. So it comes down, does its job and goes back up. That's an avatar. And the whole process is called avataran in Sanskrit. Yes. Avatar do thot një është një term sanskritish, sigurisht, gjuha sanskritën dhe shqipian, fakt janë shumë lidhur me një tjetër, por avatar do thot që është një qënje më i lartë si njeriu, pra shpirti, energjia ti brënde solare, shpirti është shumë i lartë se sa i njerëzve këtu. Pra një qënje hynore. Dhe vjen jo nga toka, por një qenie me një plan ekzistence shumë më të lartë se sa toka, dhe lind në tokë në formë njeriu në mënyrë
që të bëj disa gjëra, të ndryshoj komplet çdo gjë këtu në tokë. Do duket pyetja ime është. Dhe pastaj pasi mbaron ai procesin dhe jeton si njëri 100 vjet në përgjithësi apo jo? Dhe pasi mbaron jetën, vdes, kthehet përsëri atë ku ishte. Ndërsa ne njerëzit e zakonshëm, kur vdesim, neve jemi të mbyllur në këtë ciklin rilindje-vdekje, që quhet reinkarnacion ose rimishirim në shqip. Dhe pikërisht thot Prashanti, po të kesh dituri, ai prandaj jep diturinë njerëzve këtu, po të kesh dituri ti mund të dalësh nga ky cikli i vuajtjeve, lindjeve, vdekjeve. Prashanti, jemi në fundin e botës, po flitet gjithmonë më shumë se jemi drejt fundit të botës. Duhet ta besojmë, është një fund kur diçka na godet, ku jetët tona me brenda sekondës mund të përfundojmë, a jemi tek fundi i botës? A ka ardhur fundi i botës? Prashanti, is it true that the end of the world has come now? Okay. They, yeah. Dhe me që është lidhur me astrologjinë, do na godasë një meteor apo is that a meteor is coming to bomb? Okay. What is coming? Okay. Okay. First I would like to say that avatar is a more alien. Like avatar is more a real alien. Yes. First. And second thing is there's no end. It's just a beginning. There's no end. If this system will collapse, the world will not collapse. Earth will not finish. Only the system is going to collapse. So it's the end of the current system and new system will come and okay. The life will continue under the new system. Pra nuk ka një fund fizik të botës, po fund të sistemeve nga një sistem tek tjetër. Pikërisht, yes, very grateful. Në fratë par njërë avatar, apo si shtatë avatar, sepse është një qënë që nuk është nga këtu, vjen nga Sipër, kupton? Ratë par, por për pyetjen që i bërë, apo ja ka një fund, në fakt Prashanti thotë që nuk do marri fund bota, thjesht po fillon. Apo nis, një rinisje e re, që do të thotë sistemi do të prishe, do të mbaroj. Sistemi mjekësisë, shkollat, apo jo, i kemi parë që ka filluar të politikia, gjitha këto gjërat do të shoqëror. Pra, ndrojnë sistemet, nuk ka një fund fizik apo të jetë vetona. Ato do të përfundojnë, jo jeta në tokë, toka, natyra, gjitha gjërat, njerëzit që do i respektojnë sistemin e ri, do të vazhdojnë jetën në tokë, si më thënë. Do të vi një sistem i ri dhe prandaj është mirë që të fillojnë të bëjnë meditimin lotusosh në Ermal sepse aty mësojmë se si të lidhesh me elementet e natyrës, gjë që është një nga gjërat më kryesore. Po s'u lidhe me elementet e natyrës, natyra të jep fuqi të rit, se ne jemi bitë e natyrës, apo jo? I mirpresim çdo njeri që ka dëshirë të mësojë më tepër sepse gjëra ka shumë më gjëra, po por koha televizive në fakt e ndjej që nga rishja më thonë bjude dhe ka fluturuar 20 minuta, ta bëj një pyetje të fundit, do të tregojmë Afrodita shumë egoist, por duke qenë se ai është shumë i lumë astrologjinë dhe ndoshta është një nga më të mirët, jemi në kohën e Luanit, kemi hyrë në ujorit. Ujorit? Ai, flas natacin e muajit, okay, po. Pra Shanti jam 16 gusht 88, më presin gjëra të mira në jetë apo 16 gusht 1988. Vetëm ka data e lindjes se më ke 1900 ke shumë teta brenda je 888, gjë që është numri i fatit. Për shkak të nëse merr një makinë, numri i shtëpisë, numri i dhomës, a ku diun, merre me 8, do të kesh fat. Të thotë universi do të ndihmoj më shumë me këtë gjë. Por për të ditur tamam horoskopin, duhet lindja, në çfarë orë ke lindur, sepse dituria vedeve ose astrologjia vedike, në fakt që kemi filluar edhe këtu për shqiptarët, meqense ka patur shumë interes, është shumë e saktë dhe na duhet momenti kur ti ke lindur, pra ora e saktë plus dhe data. Ne bëm sepse pak shaka bash tani, por janë detaje që këto janë shumë të rëndësishme. Po i themi privatisht, prandaj janë detaje këto të gjitha. Por yes. Ajo çfarë duhet të themi në fund është meditimi mund të na shpëtoj, lidhja me tokën mund të na shpëtoj, edhe Lotus Ocean patjetër. Faleminderit Afrodita që ishe në program. Është kënaqësi shumë. Shtatori do të vish shumë shpejt, nuk e dinë se nga Norvegjia do të vish prapë në Tiranë. Unë do jam deri në 9 gusht këtu nuk e, po duash të ftoj nëse ke. Okej, kështu që jo, unë hyllem këtë javë, por do të bëjmë edhe lidhje drejt për drejtë Skype. Ta falenderojmë shumë edhe avatarin, pra shant njerëzit me siguri janë çmendur, por kemi thënë disa të vërteta që janë tuaja. Faleminderit. Thank you for grateful, being here. Grateful so much. Yeah, nice to be here. So faleminderit shumë. Afrodita, faleminderit për energjinë. Ne ndjeva, ka një energji të mirë në studio. Kjo është. Unë e kalova shumë mirë, ndjeva shumë mirë. Bilet koha iku kaq shpejt. Isha i bindur. Faleminderit shumë. Në Afrodita e gjeni në mediat sociale, aty ku çdo njeri mund të interesohet. Edhe në YouTube Afrodita Zaja, Facebook ku duan. Aty ku edhe unë kisha marrë. Kemi edhe gratis meditim Lotus Ocean. Është e rëndësishme kjo. E gjitha është një fushat për të lidhur me energjin gratis. Nuk po bëjmë marketing apo si natyra. Miliona euro që po merr Afrodita tani. Ne takohemi pas 10 minutash. Faleminderit, rikthehemi pas pak.